shëndetje toksor. Për shëndetje toksore. Ju sa po keni mbritur në emisionin tim Zone Lirë në këtë pënjë njësë partë e emisionin si shdo të prende këtu në ABC dhe ABC Radio 105 FM. Reagohë në rjetët sociale djare. Zone Lirë sonte është episodi 850, sezoni i 21. Jam në studio me kafe Borbone, gëzuar gjithë, gjithshia e Italisë në një fixhan. Pas pak do jap detaje për këtë super kafe që po prapët me shpesi në Shqipëri, sepse shia e papar. Jam në studio me Ilir Kullën, ekspert sigurie, këshilltari shumë presidentëve. Miki vjetër i emisionit, ekspert i gjeopolitikës, dhe jo vetëm. Ilir Kulla, njeriu që di gjithçka, po thot vetëm ato që ka dëshirë të thotë. Alfred Sako, si zakonisht, personazhi më kontroversi që në jonë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë, njeriu i provokon që krijon hëndeqe të thella. Shumë njerëz nuk e besojnë, të tjerët dashurojnë. Ky është dhe suksesi i Sakos. Sako ju ndryshon me shpinë e tij botuese Helga Secrets. Urgjent shkonit për të parë librat që boton Sako, zonja Zotri, që mos zisni budallënj. Me ne sonte në studio, në krah të Sakos, kam urur një mik tjetër të emisionit, Hoxha më i kultivuar në Shqipëri. Kështu thot Kulla. Pedagog në ISE, Institutin e Studimeve Europiane, Ermir Gjinishi, zonja Zotri. Operatorët rethrotull neje, teknikët audio-video dhe letion bi koka tona. Ky djali tu quhet DJ Redi. Kjo është faqja e tij në Instagram, DJ Redi tashmë ndërkontarizuar. Urgjent kontaktojeni për të promovuar veten tuaj, eventin e familjes tuaj, dhe kjo faqe Instagram. Ora është 21:03 minuta, zonja Zotri, për të thënë që kjo emision është gjithmonë live, çdo të premte, prej 21 vitesh. Se shikoni, unë hoqa mustaqet pas një dileme shumë të madhe, trileme, e hoqa më në fund mustaqet, por shenja e herpesit është akoma aty. Ledio sonte ka marrë porosi që mos e afroj shumë fytyrën time me qëllim që mos e oprish darkën. Ilir Kulla, Rimir Broma, krahasi Ilir që t'kam në studio, Cako, Rimir Broma, yeah. Gjinish, krahasi që muri ktheve, Rimir Broma. Sigurisht të tre personazhet. Ja, ta lëviz Borbonën tënde se sa e pio. Pse e lëviz? E piva, e shumë mirë. Ja, do ta mbash atje para. Po shumë mirë. Vërtet? Do i tjetër? Kafja është shumë e mirë Borbonë. Është e papar Borbonë. Dhe ti e di mirë se te po është vërtet e mirë. Te Napolit. Po po. Da Napoli. E o Kulla, falenderoj shumë që mi bën qefin kafes time, po. Po është vërteta. Po pra. Po jam kurioz ta di para se të filloj me para se të filloj me debatin për sonte që të hedhim dritë mbi aktualitetin politik të botës, zonja Zotrin, dhe sigurisht të atyre pjesëve të planetit ku lufta vazhdon të jetë e egër ose atyre pjesëve të planetit ku lufta ende s'ka filluar, po përgatitet filloj. Unë që e them e i busjeshet pa parti, që si jam naiv. Dua të pyes Kullën, pasi mora vesh sonte, që Kulla më ka ardhë me disa simbolika në trupin e ti, në veshin e ti, në veshit e ti, cilat janë simbolika që vinë kryesisht nga vende në luftë, ku Kulla ka qenë dëshmitar, ka qenë atje, jo ndoshta gjatë luftës, por para dhe pas luftës, se më revesh se Kulla do të shkojë gjithmonë para dhe pas luftës dhe asnjëherë gjatë luftës. Edhe gjatë luftës nga qenë. Shkon i numëron para luftës sa janë dhe vetë numëron të vrarët. Edhe gjatë luftës kam qenë. Do bilanci. E gjithë gjatë luftës? Po, sigurisht. Nëse, shpejt e shpejt Kulla pa humbur kohën me këto gjëra që na intereson vetëm ne sigurisht dhe një pjesë të madhe të shqiptarëve, cilat janë këto simbolika që ti na ka ardhur sonte në këtë studio. Ja, ky çakmaku është nga Arabia Saudite. E fillon nga çakmaku nga Arabia Saudite. Në Arabi Saudite nuk ka luftë, sa për dieni. Po, ata mund të sulmojnë. Po, para Arabia Saudite nuk ka pagë, nuk ka pagë po. Kështu që kjo ora është një dhuratë që vjen nga një vend i veçantë me hartën e botës. Ja, një sekond fokusoj Ledio, mund ta shohim shikorën më nga afër. Është harta e botës të ora, dhe vjen nga? Nga ca miq. Jo, jo, po, nga cili, nga duhet gjeografia, pra. Ma kanë dhuruar ca miq, nuk ka rëndësi gjeografia, këtë gjithë hartën e botës. Tu mungon transparenca tani. Tu mungon. Këtës mund të ato që zoti thot, nuk i thot. Për shembull, ky avioni
Se hoqe le dio, se vazhdon kulla. Kjo avion është nga Izraeli. A i është nga Izraeli? Po. Kjo është nga shteti Katarit. Një që doni të shofim. Kjo është nga shteti Katarit. Po. X. Kjo është nga Nazareti, nga... Unaza. Nga vëndi Krishtit. Nga... Jezusit, po. Këtë është nga 2007, nga Izraeli. Amin. Kostumin e nga marrë në Liban para 4 vjetësh. A. Në fakt është një kostum shumë i shtrenjtë, prioni. Po që unë e nga marrë shumë lirë, sepse ishte fix natën kër u vra në Irak ky generali iraken, ky iranian, ky Kasem Sulejmani. Që i gjyti Trumpi. Dhe unë isha në Beirut. A ju nisë nga Beirut i në Damas dhe nga Damasku në... Për që i ka keme qëpim një kostumë? Po pritë për të regoj. Edhe në Liban atë moment ishte... Bankat këshim falimentuar, vazhdojmë, për këshim falimentuar totale, s'kishe fare lek kesh. Dhe unë vija nga jashtë dhe kësha rrët 3.000 dolar me vete. Në Beirut, në Liban? Po, për pak dit. Edhe të hoteli ku isha unë, në hotel Fenisha, që është një hotel shumë i bugun, që ndët Beirutit, mu për para është vërar këj ishku e ministri Hariri me bom, para hotelit. Aty kështë një dyqan shumë bugur me roba firmato nga këto më të mirat, por që ata ishisin për pak lek, sepse nuk këshin kesh, i duaj kesh. Dhe po të kësha më shumë lek me vete, do kësha ble më shumë gjera. Dhe bleva një kostum brioni për 450 dolar bashkë me këto këpusët Versace, këto atletet që kanë veshur sonde, që ishin pra falë fare, do më thënë, por më kushtoj 50 dolar vetëm roba qepse pastaj që mi reguloj dhe këta e ka marrë si simbolik, për shumë që ndodhë në një vënd në kriz, pra i merë gjerat badjava. Ka dhe gjerat mira, apo jo? Pra i merë gjerat, po. Kriza s'jel, s'jel, s'jel gjerat mira. Ka dhe gjerat mira, do më thënë. Kur i piqyri mila. Po, këto vinë nga Arabia Saudita. Filat? Ja, këto. I kam durat mi ka s'jel Berberis, që ishte në Haxha, në Umra, do më thënë. Berberi ku qëtë mund? Në Mekë? Po. Se i thua Haxha? Shko në Hax, në falje, në Pelegrinash. Nuk është Mekë, është tjetër gjë. Në Mekë të shko në Pelegrinash. Edhe më soli durat këto dhe i kam vënë këshu. Atë këmishave, po? Edhe... Karuar dishka tjetër më duke. Këmishën e kam nga Siria, më ka sjell një mik nga Siria. Kurse... Prit, prit, këmë të tregojmë. Kravatën e kam nga Azerbajxani. Kravatën nga Azerbajxani. Pra nga gjithë, nga rajoni që s'ka gjithë kuqeci. I kështë e jo më kote bërë këtë prezentim kullas. Dhe unë kudo mbaj nga i këshu, kudo që shkoj mbaj nga i mërë nga i dhurat në gjithë. Marë dhe kartë moneda, po ato e japë një migu, një bashkëpunëtori tim Nardi që është... Merët me qenjë? Jo, është ka pasion... A, që mblef nga këto. Dhe ka nga 300 vëndet botës, dhe më thënë. Dhe një pjesë e kam të... Kjarua vetë një gjë. Dhe mos nga Afrika. Kjarua Shamin. A, Shamin e kam nga Kurdistani. Irakian që u bombardua nuk e disë nga kush, nuk e mor një përsipër dhe tani kam bet nuk e sa gjysë milioni njerës pa drita. Bombarduan atë të gazit që funizdon me energji, ishte shlejnë i fundi i sotën. Atë pun ka në shpe me Irakian. Kurdistani Irakian, Amerikanët e dënuan, nuk kuptoj kush e ka bombarduar. Unë nga Kurdistani Irakut e kam. Po Kurdistani Irakut është ndarë në dy rajone. Êshtë në rajonin e Erbilit dhe në rajonin e Sulejmanijes. Dhe tani edhe këta nuk shkojnë se kanë nga dy qeverin vete, vajnë nga dy klane, nga dy familje. Pra Kurdistani është një teritor ku është Kurdistani Irakut, një? Kurdistani... Jo, Kurdistani datë në 7 shtete. Në 7 shtete, pra. Nga Azerbajxani për fundon. Po, pra, po. A Irakut në 2 pjesë? A Irakut në datë në 2 pjesë. Në 2 pjesë. Po. Po pëse në datë 2 pjesë? Ka shiit dhe sunit atje që ka? Jo, janë sunit ga të gjithë, problemi e se në datë se... Se zinë ata, që ali kanë me i tjetëri? E para njëra zinë, sepse në Kurdistan i ka që zotë vetëm puse naftët, në mëtë. E pra. Dhe gazin nuk dhe. Ka gazin shumë atje? Dhe kur qkosh në Erbili, Erbili është përveç që shumë i bugur, po është një Dubai i ri, dhe mëtë. Pra ka njerë një miku tim libanezi, një miku tim që në fakt është ishë ministri brëndshëm i Libanit, Mashnuku, që është më rëgjën shqiptare, e i themë unë, në të kohë ishë ministri brëndshëm, Mashnuku? Po, edhe i themë unë, po mirë i themë, si e shikoni të ardhme? Eh, vla im, ta se ta jenë më rëgjën shqiptare, po 150 vjetë, se Libanit e Siri ka shumë nga këta, edhe i themë unë, po si e shikoni të ardhme? Thot mu, thot, shiko që të ardhme të mund, ka vënde që janë me fatë, fatë i jonë këshu në dha, nga i kra kemi Sirin, tha, qinjë, tha, që ka qenë gjithmonë luft, posh kemi Izraelin që është kutra që ametin të luft më shumë se Sirin, dhe në anën tjetër kemi detin, këtë fatë në ka dhe zotin, me këtë do ka lërë. Të patën kanë detin. Pa, kanë detin. Patën kanë detin. Ca kështi ka mundë si që kula, po në dhjo. Ka arru Arrua kamerën e fshetë që ka ke kapsja e kolla. Kapsja në kolla.
ato të mbetet le dio, sepse duhet thënë që kulla këtë e kam nga ushtria e Egjiptit. Kulla është agjenti shumë fisht. Në rregull është dhuratë nga ushtria e Egjiptit. Në rregull është le dio. E, po nuk ka kamerë të qëtë. Nuk ka kamera. Po është dhuratë nga ushtria e Egjiptit. Po kishte më, po është kënaqësi e madhe. Jo, ka kështu, po dëshë të sa. E, ose ako ti që i thua kullës agjenti shumë fisht duke qeshur. E beson për teta, po jo? Jo, e the ti, se tha shumë. E ke thënë disa herë, ti a thua me humor dhe me miqësi. Që kullë është agjenti shumë fisht, jo, po thënë që... Jo, këtu po, në emision një the ti, thëmë të shumë. Po ja them, unë ja them ati, se sa më shumë të thua, aq më shumë nuk besohet. Dijo, kulla, gjithmonë një të vërtet të madhe, kulla thua shpesh, në fund del as një se beson. Të vërtet të mëdha, duhet thënë gjithmonë hapur dhe shpesh. Që mos i besoj askush. Cako, si ka mund të që kulla ka këtë pasionin e udhëtimit në vende jo më shumë për turizëm, edhe për turizëm shkon ai, po. Ai ka më shumë kështu si me mision, si e ka kështu si blek, thon francezë, e ka të fokusuar. Ti për shkakun cakon në gjithë jetën tënde, edhe pse je më i vjetër se kulla, nuk e ke pasur shumë kam shtypën këtë pasionin e udhëtimit. Për punë flas, në funksion të gjërave që ti do të jo për turizëm, leri ata se ata që bën për turizëm ata Abu Dallaj, nuk ka lidhje. Agjenti shumë fisht, nuk e mundsi të shëtisë shumë. Do shëtisë është një qikë më pak. Po e rëndësishme është që kulla është një shqiptari mirë dhe një njeri që do vendin e ti. Nisa, nuk ishte kjo pyetja që të përra është që kulla është shqiptari mirë, apo atërë të se keti knajsti në uthimi. Se ka mund. Po të shi... Se jam kurios, apo? Kullën e duan nga të shkon. Kurse unë nuk e di nëse më duan mua, po jo. Ka gjithmonë njerëz komuniteti që i do shumë njerëz. Mbas viteve 2020, mbas pandemisë, unë nuk udhëtoj. Udhëtoj shumë pak. A, po e ke thënë ti, po. Para se të pyes gjinishin për të çështje, se çka më qef thotë. Ti ku e kam takuar gjinishin? Jo, një sekond, se nuk mbarojmë kur. Ja ta tregon gjinishin. Ku e ke takuar? Në Jeruzalem. Në Jeruzalem. Po, rastisht. Ky në një anë të rrugës, unë në anën tjetër. Po kishe dallim. Meqense tregohet ta themi siç është. Po tregohet ama, po. Kishe dallim. Unë isha civil turist. Ky ishte rrethuar me kështu. E thon ushtarët? Po, ishte rrethuar me. Po nuk ishte vetëm. Nishte një dy tjerë. Jo dy shumë. Ky dhe dy tre tjerë. Jo, po kanë thënë se ishte me njerëz rëndësishëm, më të të njohur. Njerëzishëm. Të rëndësishëm ishte. Nga Shqipëria? Jo, jo. Ole do të bëjmë të kulon këtu ne valla. Nga Shqipëria isha vetëm unë. Ole do të bëjmë të kulon këtu ne, do të pyesin veten valla, u bën gjithë këto vite deri tani. Unë e bëj me dorë kështu. Deri tani sa kanë ndodhur asgjë, po jemi sigurt me kulon le të apo jo. Ktu është mush me agent, pak. Do pa dysi me agent. Vetëm me dy fitë ngelëm pa gjë. Ej, dëgjoj. Para se të Ledi është më mirë ta pranosh se s'ka ne gjë të madh. O Ledi, më fal. Mos doshta apo ke haruar? Mos doshta i ke gjë atë videon e fundit Cakos që të nisa? Ka i video të papar Cako valla. I ke? Jo, atë se kam. Po kë ke një nga ato? Një imazh të fortë, në fakt. Një imazh. Kam një imazh të fortë. Për Cakon? Jo. Po për do hapim emision. A jo, është tjetër gjë, unë për Cakon se ke atë? Jo. Jo atë të paralelës, jo që bonte që ishte perl në moshën që ka që e kapte paralelën dhe hidhi kështu sipër valla. Videon tjetër i tregon qielli në mëngjes. Qillin që ka viza, që njerëz të marrin bare, si unë janë re. Nuk e ke atë? Jo. Po do ta gjesh te jam i bindur unë, se të kam nisur në WhatsApp. Do ta shoh tani. E ke në WhatsApp, keqë mos më ashtoj të hapim në fund. Je i madh sponsor atë. Do ta nxjerrë patjetër atë. Ja të gjej Ledio, Ledio e ke në WhatsApp lak. Problemi i madh ky. Bile ta kam shënuar që Ledio këtë të kundës duhet ta plasim patjetër tani. Keqën vllai. Si më pse ti kujton se është e censuruar ajo? Jo për censur, po që i kushton të i rëndësi. Në vjetë i se 5 minuta para se të ikim, do nëzirim atët, më thua është dy fjallë. Dakor. Tani gjinish, para se të fillojmë debatin e aktualitetit politik, u bërë që rekori për mene me muhabetet tona, ti si kulla njësoj, apo je më pak njëri u thimeve? Për punë flasë, për mision. Unë i kam plotësu ditët e u thimeve kërë jam qenë student 8 vjetë. Nuk kam ndonjë pasion të madh, po dal vetëm kur kam punë, nuk kur ke punë pra. Edhe për turizëm po pak, me të drejtë, nuk dal. Qëndroj në Shqipëri më shumë. Mjafton. Të mjafton Shqipëria. O pa filloi komunikimi këtë. Jo, i çova Ledios dhe Eneas i çova një foto, merrti një anije që po dije tani në moment direkt me fotografi edhe. Zërbe. Po, edhe ja çova është live. Po dije tani. Nuk është fake. Jo, s'është fake. Merri tani. Në Yemen po e ka gjithë huthët. Po, mallash. Ë, mallash po. S'dihet se kujt është. Po s'dihet, do dalin lajm në vonë po. Huthët vazhdojnë gjuhën atje, ë? Po, këta vazhdojnë gjuhën, ata vazhdojnë. Po, çfarë para huthët apo pse bukur huthët? Të bukur. Bukur huthët është perë. Me kë luftojnë huthët atje?
Huthët me Sauditët kanë luftu deri tani, thjesht... Jo, aty dhe manijet, cilët godasin? Izraelitët dhe Amerikanët. Vetëm nuk godasin, vetëm ruset dhe kinezët, dhe pastaj... Edhe europianët, nuk i kanë prej. E i kanë godit dhe europianët. Shqicako, opa... Huthët janë agendët më të mdhenjë për rëndimit plako. Mundet? Edhe unë i besoj këtij. Mundet? E di pse? Mundet? Presin zinxhirin e transportit. Është një nga qëllimet kryesore ndërprerja e zinxhirit ushqimor. Popujt mos kenë të ushqen. Dhe do rritet çmimi. Ata i kanë zgjedhur dhe i armatosin, i armatosin apo stafat për të ndaluar transportin që është 25% e transportit botëror është nëpërmjet kanalit Suez. E kemi thënë ditën e parë që këtu luftohet për kanalin alternativ Suezit, atë që do të kanë nuk kanë armiq të si Teoflondon, janë miq të më të mëdhenj. Të kujtë të britanikëve, po ata po i bombardojnë, pra amerikanët dhe britanikët janë duke. Si Teoflondon është qendër botë. Po mirë, po ata po bombardojnë, britanikët janë duke bombarduar. Sigurisht e bombardojnë. Po sigurt thua ti. Tan sigurt. Fitan që ka ata nga ana tjetër njerëzve të tyre i thon furnizojeni me armë, pse Irani mendon ju se është kundër atyre? Jo, Irani është mbështetës i kryesorit. Bashkë. Irani është mbështetës i ka të luftojnë me armët Irani si kryesori. Po kryesor. Edhe rusët janë bashkë, të gjithë janë bashkë. Mbështetës i kryesorit i huve shkatrojnë zinxhirin. Po është vetë sa tani ska mundi. Shiko. Ti ma bëre planeti ka të bashkuar. Plani madh është depopullimi, ta kam thënë. Gjithçka është në funksion të depopullimit. Dhe në këtë kuadër janë bashkë thotë. Bashkë. Pastaj ndahen gjëra të tjera. Ndani interesa pas jo nafta, jo gazi. Ndani këta rendi 3, 4, 5 që luftojnë për gjërat vogla. Rendi parë është një që... Kur që rendi parë të këtë janë për familjen për këtë? Po, si të Flondon është dhe familja Buckingham Palace, ajo është kryesore. Komiteti 300 apo jo është tjetër gjë? Komiteti 300, po kryesisht tre familje janë, familja mbretërore, Rothschild dhe Rockefeller. Po Vatikani pse futi asnjëherë ti kullan këtë histori? Ti po tash për Vatikanin teoritë e konspiracionit janë të ndryshme. Disa thonë që është i pari, disa të tjera thonë që nuk ka influencë. Unë po shikoj që nuk ka shumë influencë. Janë 12 familje në Vatikan dhe papa kryesor janë tre papa. Është papa e Shil, papa i Bard, ky që duket që shikojmë ne, dhe papa i Zi që është kreu i inkuizicionit dhe i këtyre çfarë quhet ky urdhri i Vatikanit, urdhri ushtarak, këta spanjollët. Urdhri Maltës, kush? Jezuitët. Do më thënë, papa i Zi është kreu i jezuitëve. Papa aktual është jezuit. Ha? Papa aktual është jezuit dhe është i pari pap, i cili nuk bëhet nga kontinenti europian, nga Argentinë. Megjithëse është me origjinë italian, por është i pari pap që vjen nga urdhri jezuit dhe ka marrë emrin e një urdhri tjetër, pra ka marrë emrin Francesk. Po në qëse të flasim për Vatikanin e bëjmë një ditë se shumë i bukur dhe ka shumë intrigë. Është pelke, vate. Po sepse jo jam për tjetër, po jo sot. Ti nuk je dakord me Cakun që thotë Vatikani nuk ka influencë. Vatikani është e gjëra që lvizin botën. Vatikani është pronari më i madh i pronave të patundshme në botë dhe është numri 1 financiar sot në botë. Pastaj rreth sa e rrotullojmë, po kjo është një tezë. Kjo është një tezë që do rrim do ta e ditë çani kush i merr. Do ta diskutojmë një emision më vete jo. Kjo do emision vete, mos e ta jo do një orë gjysmë kulla. Ta ndërpresim sot. Jo, vetëm i fjali do them. E di kush e merr taksën e pronës në Shtetet Bashkuara, Kanada, Australi që e merr shteti? Familja Buckingham, familja Buckingham Pal. Ata janë në London, London. Ëh? London. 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 E London. Londra. E para se të fillojmë debatin, kisha shumë dëshirë sot të tromaks e dynjan, të trëmbi e dynjan, kuptive mirë të fjallës. Pse? Jo, ti bëja pak të ndërgjeshim që kur të gjatë jetës tyre të mos rinjë shumë në antë rrugës. Po me këtë ras dhe policët, gjithë policët që nga shofin të moment e rubrikën e Shqipërisë, dhe jo vetëm, kini kujdes të pëse ndodhë dhe këshu jashtë i kori. Është, kjo ishte një gje e papar. Shpëtuan të dy në fakt, në Oklahoma, në Amerika ndodhë gjarja. O, dio, sot, shikoni pa i sekund. Shkon polici, për të kontroluar të makinën. Ledjo, jam unë ndërkohë, dëgjohem? Po dëgjohesh që anë e komentë, po. Polici në Oklahoma, në një shtetë të gringove, shkon që të bëj kontrol makinës, kalon makinë tjetër, e godet makinën, e pat polici si iku, shife. Qy, ta. Ka që një nga gjërat që unë, është një nga gjërat që unë ka më shumë frikë në... Pra ndaj edhe... Kur japë makinës, zakonisht policët që ndalojnë makinës shumë rrugë. Në rrugë, po. Janë një gjë shumë e rrezikshme.
Prandaj e bëm këtë, është një video sensibilizuese, sepse kjo që ndodhi në Oklahoma dje ose sot, në Kosovë, ndodh shumë kjo. Në çdo 5-6 kilometra në Kosovë, në autostradë ka nga një postoblok policie, të cilët dalin në mes të dy korsive dhe kapin për shembull atë të shpejtësive këte, duke rizikuar jetën e tyre dhe duke të ndaluar në vend ku nuk ka xhep. Edhe këtu tek Shqipëri do të rëndon. Në Kosovë janë të tmerrshëm, Shqipërinë nuk shikon polici, nga dogana e Kuksit deri në Milot. Polici rrugore rall mund të shikosh deri në Kukës ndonjëherë rall. Mimo te rrugë ndoshta jo, por ketë në përqytet gjithë ndonjëherë. Në Kosovë të grin edhe gjoba me vogël është 300 euro. Është nga veprimet më të gabuara. Është mëshme, kjo ja shifeni edhe një herë për të fundit para se heqim. Shikoni pak. Shife. Për fat detyrë të mirë dhe shoferi dhe polici janë në spital me plak të forta, po janë jashtë rrezikut për jetën. Kjo ishte sa për sensibilizim. Fillojmë emisionin me pyetjen e parë në ekran, Ledjo. Një lajm që ka bërë xhiron e botës sot, në të gjitha kanalet televizive, në të gjitha, ekzekutimi i parë ka ndodhur o dje o sot, sepse janë lajmet e orëve të fundit këto. Ky person që shikoni këtu, është dhe tekst i sipër. Duke dije kam tekstin këtu Ledjo apo jo, sepse kam shumë larg ekranin dhe Eugene Smith quhet. Po, mund ta lexosh Ledjo tekstin para se të më thot disa fjalë cako kulla dhe gjinishi. Atë Eugene Smith është ekzekutuar me gaz azoti tentet si pasojë dënimit për vdekjen për vrasjen e Elizabeth Sennett në 88-ën. Është era parë që përdoret një metodë që ekzekutimi kur prezanton e re ekzekutimi që kur prezantohet injeksioni vdekjeprurës në 82-shin. Po pra. Prandaj nuk kanë bërë titullin ekzekutimi parë me gaz azoti në USA, a ju kujton një far Dolphy Cako po thonë aty, po shkurt fare se nuk dorim te kjo, kemi gjëra të tjera. Është ekzekutimi i parë, kjo është ky që është ekzekutuar, ky Smithi. Nuk më intereson ata, më intereson Azoti. Ka qenë vras, ka vrarë një grua së bashku me një bashkëpunëtor tjetër për llogarit një miku të burrit të vet. Burri vet i kësaj gruas kishte paguar një person, ky nuk e bëri vet vrasjen, po pagoi dy të tjerë, të cilët e ekzekutuan. Një gjaka kësaj. Njëri nga ata u dënua me vdekje, po vdiq në burg në vitin 2010, se këta në kapur 188-ën, e kam bërë vrasjen. Dhe tashi, ky i kaloj të gjitha ato shkallët e gjykimit dhe u dënua me të azot. Me gaz azoti. Kjo është një vrasje makabre, sepse zgjat disa minuta, ku personi buon, është vrasje në mungesë të oksigenit, pra ishet sasia pra. Për 19% të oksigenit dhe shtohet azoti, i cili është rreth 69%. Ti e prapo kundër kësaj sako, që mos hyjmë në detajet e kësaj. Vrasjet më pak të dhunshme në Shtetet Bashkuara kanë qenë me injeksion. Dhe ato janë vrasje më të lehta. Po kjo. Vrasjet me gaz, vrasje të ndryshme ku është përdorur monoksidi i karbonit ose jo, pra është për herë të parë kjo, nuk është përdorur gazi. Kjo është për herë, në mungesë të oksigjenit. Ka vrasje të tjera me gazet të tjera. Si, ka vrasje me gazet të tjera, nuk e di që ka. Amerika i ka përdorur për të parë në vitin 1924, i kanë përdorur këta rusët në Përgulage kur dënonin njerëz të cilët konsiderohen se armiq të sistemit. Nga këta drejtuesit ishin 13 gulage ka qenë në Rusi, 12 drejtuesit e cilave në periudhën më të gjatë kanë qenë xhuish. Dhe këta i fusnin në përfugona dhe shpeshherë i mbysnin me gaz, me monoksid karboni. Ka qenë xhuish ata që 12 drejtues kanë qenë xhuish të gulagëve. Dhe ashtu si antar të byros politike, shumica kanë qenë xhuish në Bashkimin Sovjetik. Edhe revolucioni ishte xhuish, ishte një masakër që këta bën ndaj popullit rus, sepse ata ju kishin marrë, ja u bën me marifet nëpërmjet Partisë Komuniste. Sepse ata ju kishin marrë shtetin e Kazaris. Sako ka përkthyer me kampin librin me kampin, po di kemi thënë. Të itlej me gjithë të dorë. Ka botuar, ka botuar. Ka dhe ka botuar. Ka botuar, s'ka përkthyer, ka botuar. Unë nëse donit lexoni një libër të mirë të përkthyer nga mua, lexoni Morali dhe Dogma të Albert Pikes. Kja është një super libër me dy vëllime. Morali dhe Dogma, Albert Pike, po. Ti thua është Amerikan, po të ti me origin franceze këtë. Me siguri. Nuk e di origin, po është Amerikan. Cako, të kujton Dolphin apo jo? Po, ta shiko, ka një exagerim nga këta gjuishit për holokaustin. Sigurisht, ata kam përdorur
dunë, po jo një shkalla që të exageruar, dhe domat e gazit që këta përmendin, ka studime që thonë një libër prej cilve kam botuar unë, ku flitet që kjo nuk, krematoriumet nuk kanë ekzistuar, dhe gjatë vizitave që kam bërë, teori konspiracioni që duhem vërtetuar, por mi famshmi nga këta ka që Josef Mengele, ai që quhet Angel of Death, The Angel of the Death. Dr. Mengele. Dhe ky ka qenë në Birkenau dhe akuzojnë që merrte pjesë në, në eksperimente të ndryshme. Birkenau është në Auschwitz apo jo? Një nga katër. Një nga katër. Auschwitz dhe në Birkenau ka qenë, po më shumë në Birkenau. Dhe pasaj u aratis bashkë me Hitlerin, me grupin e Hitlerit, me Martin Bormann. Por e sa ko ti e dakord në të dhe vdekje apo jo? Sepse kam një orë që të pyes. Jo, këto janë vdekje të dhunshme. Nuk sepse zgjatin disa minuta, këta shpesheri ju dërgojnë gaz, i risjelin në jetë, ju dërgojnë, ja uheqin prap gazin, do më thënë, dhe bëjnë edhe eksperimente duke i parë se si mund të ndërtojnë më mbrapa dhoma gazi, që ti putin armiqët të tyre. Po pra, të merë. Kurse ja, vdekjet me injekcion janë vdekje më të shpejta dhe pa dhimbje. Kështu që shumica e studiosve mendojnë që dënimet me vdekjet duhet të jenë vdekjet me injekcion. Shtetet e Bashkuara jo që në disa 10 vjeçarm, duket 20 vjet, nga viti 56 deri në 76 dhe i rikthyen përsëri në 76 dënimet me vdekje dhe në 78 kanë bërë dënimin e parë me në një dhomë me gaz, për herë të parë. Faleminderit, Sako. Para se të kaloj të gjinishtë e të kulla, për të një të në pyetje, për do i bijem shumë shkurt, për lezoj të thjesht për info, do me thënë, një burgosu në Alabama është bërë i pari që egzekuohet me gaz azot, Kenneth Smith, quhet zotëria që është egzekutuar, 58 vjeç, u dënon me vdekje pas gjykata e lartë të Shubas, refuzon një ofertë ligjore për të ndalur dënimin e tij. Ai u ekzekutua në orën 20:25 të sejtës, pra djem darkë është ekzekutuar. Sipas dëshmitarve, ekzekutimi zgjati rreth 22 minuta dhe Smith ishte i vetëdijshëm për disa minuta, madje u futi buzëqeshur në sallën ku ekzekutua. Pas nisjes procedurave për të paktën 2 minuta, ai dridhej, ndonjëherë duke u tërhequr, ndonjëherë edhe duke u parë që po e ndjente torturën. Kjo u pasua nga disa minuta frymarrje të rënduar, derisa frymarrja nuk ishte më e perceptueshme. Autoritetet shtetërore kishin parashikuar humbjen e vetëdijes brenda sekondave dhe vdekjen brenda disa minutave. Në një deklaratë fundi, Smithi ka thënë: sonte Alabama bën që njerëzimi të bëjë një hap prapa. Unë po largohem me dashuri, paqe dhe dritë. Ai i tha të dua gruas së tij dhe antarëve të tjerë të familjes që ishin dëshmitarë. Përdorimi i gazit të azotit është shumë i diskutueshëm dhe kritikët thonë se është mizor dhe eksperimental. Nuk ishte përdorur askund më parë dhe Alabama u bë vendi i parë që e vendosi në funksion. Kështu që ky është një lajm që sot ka bërë xhirën e botës. Po sigurisht gringot janë pavarur, janë së fuqi dhe bëjnë çfarë duan. Gjinish, dy fjalë për këtë, je pro apo kundër, sepse kjo më intereson. Sa të thaj jam kundër, sepse kjo është një mënyrë për torturë, vrasje e tmerrshme. Ti je pro apo kundër kësaj lloj vrasje? Unë jam një pro, një kundër, jam pro dënimit me vdekje. Ti je pro dënimit me vdekje, po. Ndërkohë që ky është rasti i parë që përdoret në këtë forum. Me gaz azoti, po. Dhe pavarësisht se ka thjesht 24 orë që ka ndodhur kjo ngjarje, ka analiza, një intensitet analizash të papara, ku kritikohet mënyra se si ndodhi ekzekutimi i këtij njeriu, sepse ishte parashikuar siç e theti që të merrte fund për disa sekonda, ndërkohë që ky ka zgjatur disa minuta. Ka zgjatur mbi 4 minuta po, pra. Dhe është quajtur si një vrasje dhunshme, vrasje torturë, domethënë. Qëllimi i vrasjes nuk është ta bëj të vuaj personin, thjesht do ta largojë nga kjo botë, kështu që ishte një, për gjithë analistët shikohet si një vrasje ekzekutimi dështuar në mënyrën se si u realizua dhe mendohet që ka filluar kritika dhe shumë dhe mendohet që nuk do përsëritet më gazi azot për ekzekutimin e njerëzve të dënuar. Ishte një eksperiment? Po, ishte eksperiment. Pra ti je pro dënimi me vdekje, po jo pro kësaj mënyre. Po jo vdekjes dhunshme. Jo vdekjes dhunshme. Kulla, më duhet qëndrimi jot. Kjo është historia e botës, Çan. Sa më e madhe perandoria, aq më i madh dhe më i çuditshëm akti i barbarizmit. Dhe kjo është në historinë e botës. Sigurisht. Kështu ka qenë gjitha perandoritë, fat. Nëse të kujtohet kur ndodhi kryengritja e skleverëve në Napoli, që dorëzonin Romën gati, me Spartakun e famshëm,
Për një moment tani, hop, mu duk vete se u kam qenë atje, se thanë se të kujtohet. Mm. Të isha, mund të kështë qenë, jetë të tjera. Ata Romakët, pra Perëndori Romak, ngriti kryqet dhe kryqzoi sklevrit nga Napoli deri në Rom. Nuk kam shumë rresh, kështu që ti shikon, pra ishte mënyra të vdekurit ishte e dhunshme. Vetë qytetërimi që jetojmë ne sot është bazuar tek qytetërimi perëndimor tek krishterimi. Vdekja e Krishtit ka qenë gjithashtu barbare, domethënë mënyra se si ka vdekur. Ka qenë të mëshme fare po. Vim në kohët që turqit për shumë, Osmanët, që ishin një kalifat që jetoj gati 500 vjetë. Në partneri unë strategjik. Ata prisnin kokat dhe ta qonin kokën në mënyrë barbare, si që të morën Ali Pasha të Pelenë dhe ta qonin sultani kur të vrisin atë dhe qonin të psi kokën. Qonin kokën. Prere e kokat ka qenë dhe para... Për andoris turke, jo? Po them që kemi jetu, pra prisnin kokat, qonin kokat. Mongolet e kam prasë. Tregon Kukvili, kur morën artë në kapën francezët, e ju kërkoj sultani Aliut më tërgo robrit francezët, dhe gjatë rrugës, më fali, litë gjatë rrugës, vdishin shumë njerës, dhe ata që vdisin, ju prisnin kokat dhe imbushin me kashë. Dhe Kukvili i qojti shqiptarët shumë barbarë, edhe bëri një libër me 1803, cilin në rezoj Napoloni. Dhe kur vendosi marrëdhënie diplomatike me Aliun, me Ali Pashën, Napoloni tha, është shumë dinak i tha Talleyrandit për Aliun, do t'i dërgoj, tha, një konsul, tha, që t'jap qumësht dhe mjallë dhe t'i duke së kur jep zëher, tha, do t'i dërgoj Pukvili. Vetëm diçka i lirë në qosim Leon. Jo, po Stalini për të konsoliduar pushtetin e vetë, vrau, mbaroi njërë punë me familjen mbretërore në mënyrën më barbare të mundshme. Pastaj mbaroi punë me rusët e bardhë, me atë revolucionin e famshëm bashkë me Leninin në mënyrën më të barbare të mundshme. Kur dik Lenini mbaroi punë në mënyrën më të barbare të mundshme me komunistët, konsolidoi pushtetin. Dhe dëshumbi luftën e dytë botërore, sa ta vajtën deri në Stalingrad e Moskë, dhe kur u kthye pastaj në mënyrë më të barbare të mundshme, sovjetikët kanë përdhunuar, vrarë gjermanët, gjithë ato territoret ku ishin gjermanët në mënyrë të jashtëzakonshme, vetëm çosh që e kanë bërë Berlinit. Vim mbrapa. Edhe pse të gjitha këto raste nuk kanë fare, në kuptimin nuk krahasohen me këtë, ose vetë është rast tjetër. Natyra e përtagim të forcës, pra natyra njerëzore. Edhe kur përdoret, edhe kur është shteti që e përdor thua ti. Po, shi, ajo me që citoi Cako përpara, mënyra se si u vran, pra në kampet, unë e di pse e vendosën gjermanët. Është në gjyqjen e Nurembergut, drejtori i kampit tregon, thotë, ne kishim detyrë të zhduknim sa më shumë, por nuk e arrinim dot të vrisim plus. Ne kemi marrë në tortura ato, nuk e pasuam gjyqin në Nurembergut. Na i zinte gjaku thoshte kur ashtu. Dhe atëherë vendosim që t'i eliminojmë nëpërmjet gazit me shumicë. Ishte edhe më e lehtë, pra ka ekzistuar. Amerikanët hodhën për të fituar, sepse fituan luftën, por për ta nështruar një herë përgjithmonë Japonin për të mos ngritur kokën, hodhën dy bomba atomike, dhe ti vetëm çosh ato firmimet e Hiroshimës së Nagasakit. Harrove skalpin. Skalpin. E popullatës indigjene. Spanjollët. Nuk e kalon. Nuk mbaron. Deri në ditët e sotshme, perandorit gjithmonë tregojnë forcën e tyre në këto lloj forma. Shif çfarë bën rusët me tradhtarët e tyre, siç ishte rasti Litvinenkos në Britaninë e Madhe. Ish agenti i shërbimit rus. Vajtën gjëra si gazetar dhe helmuan me helm nga ai i cili ja merrte e kujtohet në krevata i një muaj që dëshdiqe dhe dal nga dali binte mishi copa i ran flok i ran dhëmbët derisa vdiq. Pra barbarizma hyn në natyrën e asaj që është ja futën me ombrell në semafor, duke kaluar në semafor e çpovi njëri me ombrell, binte shi edhe e kishte gjelperën në ombrell e ka goditur në pulp. Domethën pap, ai ndjevi që diçka e pickovi. Po sa mori vesh, kur iku pasaj në opju përkesuar e kuptoj pas. Ndëshkimi me azot është për të thënë gjithë atyre tjere që kanë lutë mëndë që të bëjnë akte kriminali për të thënë, o, mos ju lejmë mëndja, se populli madhë, ki parasur që Shqipëria janë një kontinent, nuk është një shtetë që është një kontinent i madhë, dhe ka lojdo një ju, për të thënë, mos ju lejmë mëndja të vrisi njërës në përruket për një krimi, se mund përfundoni edhe Gjinisht përflojnë nga ty. Doa të dikë këndvështrimin tëndë, si cilë është qasa jote ndaj informacionë që të vinë nga lindja e mesme. Pyetja është e thjesht, lufta e Izraelit që pëndodh realisht në Gaza?
Londra, Berlini, flasin për luftë. Jo, më falë. Atëre i sekundë, ishte e gabimi im. Frik nga Putini, Londra dhe Berlini flasin për luftë, parës të tja fjarën, Ledio ka disa imazhe, jepi Ledio. Nja shikojnë. Pa pare janë këto në falë. Që ku folën me me cako me kullën e kaluar, tuho, filluan gjithë flasin për të punë. Si pas bildë. Ndërkohë e ledzoj unë, Ledio, s'ka problem se e kam këtu. Një sekundë. Atëre, çka thonë? Po, një sekundë, Berlini, nëse Gjermania dëshiron të jetë gati për një sulm, që nuk e di nëse dhe kur do të ndodhë, ministri, ky është ministri i mbrojtjes Gjermana, që po fletë. Nëse Gjermania dëshiron të jetë gati për sulm, për një sulm, që nuk e di nëse dhe kur do të ndodhë, atëre kjo do të thotë që ne duhet të armatosemi dhe këtë po bëjmë së bashku me aleatët në NATO. Parandalimi është i vetmi mjet efektiv për të pozicionuar veten kundër një agresori që në fillim. Gjermania duhet të jetë në gjendje të zhvillojë një luftë që na është detyruar. Njeriu që flet është ministri i mbrojtjes gjermane dhe quhet Boris Pistorius. Një mbiemër i çuditshëm, Pistorius. Ndërkohë, Ledio jam i bindur pa tranzicion ka bërë deklaratë po brenda kësaj jave, generali më i madh i ushtrisë britanike që quhet Sir Patrick Sanders. Sir Patrick Sanders. Shefi shtabit të UK, zonja zotrin. Dhe ai ka thënë, ne nuk jemi të imunizuar dhe si brezi para luftës, ne duhet përgatitemi në mënyrë të ngjashme. Dhe kjo është një ndërmarrje kombëtare. Ukraina, një ndërmarrje kombëtare, do të thonë një ndërmarrje, iniciativë kombëtare. Ukraina ilustron brutalisht se ushtritë e rregullta fillojnë luftrat, ushtritë qytetare i fitojnë ato. Kështu ka deklaruar këtë javë generali Sir Patrick Sanders, shefi i shtabit të Britanisë së Madhe. Këto ishin dy deklaratat që në fakt kanë bërë gjiron e botës dhe këto. Me që ishim të ajo anija në Jemen tani, ta çuan informacionin, është një naftë mbajtëse e madhe, civile, me një flamur të një nga këto ishujt... Enzori Ledio akoma se kanë zjerë. Akoma se kanë zjerë, dhe një nga këto ishujt që vëm flamuj këshu për një jetë mdhaj, por pronarja një jesë, a i që po trekton naftën, është kompania suedeze Trafigura, që është një nga kompaninë më të mdhaja në botë në trektimin e naftës dhe të gazit. Pra ishte anija suedeze? Jo. A nuk ishte suedeze? Anija pronari zviserian. Po? Dhe anija vjen në një nga këto ishujt. Po punonte për llogaritë suedisë? Jo, për llogaritë shkonte në Suedi. Shkonte në Suedi, pra. Po për llogaritë Trafigurës. Që Trafigura është një nga është kompani ndërmjetëse tregtie nafte në botë, nga më të mëdhajat në botë, edhe këtu tek ne këtyre që merren me shumicë si Gega, Kastrati etj. Që Trafigura apo Taçi dikur. Domethënë Trafigura është një nga 5 kompanitë më mëdha në botë të tregtimit të naftës. Dhe është ajo që ka tregtu këtë anije që po digjet tani në... Edhe nuk dihet dëmi sa mund të jetë. Do vlerësohet në basë të sisë madhe që kanë naftë. E kanë gjytë ufët. Ja do të shofim këtë kula, po rrim për momentin këtu për fëllon nga ty kula. Me që jemi të lufta. Me që jemi të lufta, po priste kemi luft prapë pas kësaj. Tani, si të duken këto dy deklarata dhe a i beson, është thjesht një lojë muzike që duhet të këndojnë tani të gjithë në NATO, bashme, në një famënyre bashkë dhe me inspirimi që ka bërë Macroni, Franca, e sila Macroni vazhdojnë, thot që Europa ka nevojë për një mbrojtje të vetën, kryojnë mbrojtjen e vetë, sepse nuk do varem gjithmonë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata një ditë mund të na lëshojnë, etj, etj. Ndërkohë, ty të duket një lloj, pra, se thua, ka një gjë të vërtetë në këto deklarata, ka një panik të vërtetë, apo është e gjitha kulla një lloj mobilizimi retorik dhe mediatik, në famënyre për të rinovuar, pra për të riarmatosur, pra për të shpenzuar më shumë para për të bler armë. Cila është e vërteta? Si ta ndajmë kulla? Çfarë nuk na thon? Ne diskutuam dhe radhës tjetër këtu në studio me Fredin. Nga periudha para se të vinte, pra nga 10 vjet përpara, para se të vinte Trumpin në pushtet kur ishte Obama, që NATO fliste për smart defense, për të bërë mbrojtje me pak para etj etj. Kaluan në periudhën e Trumpit ku Trumpi për hir të vërtetës insistonte dhe thoshte, nëse doni që të mbajmë NATO dhe nëse doni që Amerika ta mbrojë Evropën nga rreziqet që vjen, ju duhet të paguani të paktën 2% që keni detyrim të GDP-së për mbrojtje. Çfarë po ndodh tani? Kam frikën e Trumpit se po lufta Trumpi po vjen në pushtet. Duke qenë ende nuk i dihet se do ta lënë apo jo. Po Trumpi po vjen në pushtet, republikanët po vinë në pushtet. Pra ajo domethënë ai mendim politik mbi mbrojtjen
dhe mbi atë që do jetë aliansa do vinë pushtet. Pastaj emri një më pak një më shumë s'ka shumë rëndësi. Nga kjo pikpamje, dhe me luftrat që ndodhë, se sot Evropa ka një luft në lindje dhe një luft në jug të Evropës, pra në detin mes dhe, është e qartë që lufta është shumë më afër se sa shumë më largë. Dhe është e qartë që në vendet demokratike, ku kemi krizën e bukës, krizën e energjisë, kemi krizën e pandemisë, cilën e kaluam para 3 vitesh, pra gjithë, është e qartë që ti thua qytetarve që do harxojmë shumë lek për armatime, nuk e pranojnë. Është e pamundur se qytetarët të çohen të shpërthejnë, sidomos Francë për shembull, ata je lek verdhët e tjerë, domethënë. E bukur është që këto deklarata bëhen fikse momentin kur Europa, pjesa më e madhe, më e madhe, pjesa më e rëndësishme e Europës, Gjermania, Franca, kishte filluar Spanja, nuk di se kush është tjetër, Italia jo akoma, është mbushur dhe janë bllokuar gjithë autostradat nga këta, nga fermerët. Me traktorë, me zeto, kam bukur gjithë shtë. Ja, kjo edhe Gjermania, për shumë. Dhe e bëjnë tani këtë telerat, pra. Po, sepse ta... është rastishme? Jo, së... Apo duhet i Trumpit, i thonë, ore shiko, ju tani pona... Pona rethoni, pona... Janë të ndërlidhur atë ditë me njëra tjetë. Po, mund të lufta, është dhe më kejtë se kaqë. Qani, mos harro, qa kemi thënë ditë në partë këti vitit, emision e partë këti vitit, kjo është një vitit çuditshëm. Për 6 muaj Evropa ka zgjedhjet. Dhe gjitha këto parti që qeverisin Evropë, që ti citove njërën pas tjetës e tjerë, janë të detyruar të shkojnë për ballën zgjedhje në zgjedhjet europiane ku këta do thonë. Unë kam qenë tek ajo, kur kam qenë në kolegjin e NATO-s, kam qenë tek ato zyrat e asaj që do duhet të jetë ushtria europiane, ishte një general italian që komandonte, kuptohet, ishte një gjë shumë simbolike krahasim, edhe ajo në Bruxelles, domethënë, krahasim të headquarterit NATO-s, edhe nga pikpamja financiare dhe nga pikpamja organizimit të tjerë, por ideja që mund të krijohet një ushtri e NATO-s, për mendimin tim, ka vdekur në momentin që Rusia hyri në ushtria e NATO-s, ushtria europiane. Ushtria europiane, fal. Ideja që do krijohet një ushtri europiane për të bërë hije ushtrisë NATO-s, për mendimin tim ka vdekur ditën që Rusia hyri në Ukrainë me trupa. Sepse le ta themi troç, kush do ta mund ushtarakisht Rusin? Slovakia, Slovenia, Hungaria, Polonia, Çekia, ne, Malizi, Maqedonia. Pra, ushtritë e NATO-s dihet kush janë. 2-3 ushtri të mëdha ka NATO. Çbat, Britania, Turqia, këto janë ushtritë e mëdha të NATO. Franca s'fin fare se janë dobët shumë dhe Britania ushtri kuthret çameti ai, ka rënë fare niveli atyre. Po dhe Franca do të shumë, prandaj nuk kanë ushtar. Prandaj për shembull Gjermania, e cila ka pas të reduktuar ushtrin në minimum, mbas që nga kohë luftës dytë botërore, kjo është herë e parë që ata po investojnë drejt mbrojtjes së tyre. Pra dhe është shumë e mirë kjo. Është kuptuar që nuk mund të kesh paqen nëse ti nuk bësh gati për luftë. Sepse vetëm e formë për të garantuar paqen afatgjatë është që ti të jesh i mbrojtur. Pra këta kanë seriozisht, jo se lufta të filloj tani nesër, por kanë seriozisht që duhet të hedhin miliarda, do thoshte Cako, miliarda tani për të rinovuar ushtritë e tyre. Tani ti e di që unë e njoh këtë botën e industrisë ushtarake. Bota e industrisë ushtarake, pra bota teknike, se ka një hap, vjen nga, në fillim vjen informacionet nga shërbimet. Pastaj shkon atje ku bëhen analizat. Pastaj shkon te industritë, se janë industritë ato që lëvizin. Pra, në mënyrë të veçantë, për shembull sot, industri satelitare, kupton, gjithçka që ka të bëjë me luftën digjitale, me gjithë. Dhe kur mbrim këtu tash, është vendimarrje politike. Por vendimarrje politike duhet marrë këtë gjë, jo vetëm duke dëgjuar ushtarakët dhe agjentët sekret apo shërbimet sekrete, po duhet të dëgjojë edhe diplomacinë, duhet të dëgjojë edhe popullin, duhet të dëgjojë edhe rrjetet sociale të tjera. Ato janë sapo sy e faqe. Po sigurisht, po duhet japi se do marrë votat nga ata. Dhe këtë është e detyruar ta justifikojmë me atë që de facto po ndodh, sepse de facto ne kemi dy luftra në kufit e Evropës. Një në kufirin jugor ku ka qenë permanent dhe një tjetër në kufirin lindor. Tashi, a do zgjerohet kjo luftë apo jo? Ky është një argument tjetër që mund ta diskutojmë edhe me fërë. Po kemi kohë, kemi kohë. Po. Jo pak më vonë jo, se kam pyetje të tjera, unë iku. Okej, domethënë, po kjo është një gjë që mund ta diskutojmë edhe ditë tjetër. Ti thua më shumë, po krijo është propagandë që njerëzit të mos jo, kur fillojnë armatë. Qeveritë janë detyruar ti thon të vërtetën njerëzve drejtë more. Po pra, është e vërtetë. Siç e thoshte Trumpi, kur e thoshte Trumpi, pra është e vërtetë që Rusia do sulmoj NATO-n. Se kjo është lajmi pra. Lajmi po përhapin këta. Kur e thoshte Trumpi, Trumpi thoshte dako po jepim shumë. Kur e thoshte Trumpi, këta i thonin Trumpit që ti je luftnzitës. Jo, po kundrazi. Po e akuzonin Trumpi do të hedhë lek për mbrojtjen, do të heqë lekët nga çështjet e shëndetësisë, nga çështjet e ushqimit, në gjitha qeveritë europiane akuzonin Trumpin, mos e harro. Jo, akuzonin, po nuk akuzonin për këtë pra. Po jo, akuzonin thotë do na marrin lek ne, duke thënë, është e bukur e Trumpit. Sa i thoshë vërtet ju sjepni para. Ju sjepni para, i thoshë do të jeni më shumë, sepse nuk mund t'ju mbrojmë ne. Ne po hedhim pjesën e Luanit, ju do hedhni një lek apo jo?
po ta them me fjalë thjeshta. Dhe në fakt kur është bërë një llogari më vonë nga këta të NATO-s, nga këta pjesë civile të NATO-s, ta ekonomistët kuba, kanë nxjerrë që në fakt vërtet SBA-ja hedh më shumë për NATO-n. Po sepse në fakt SBA-ja përveç Europës ka distokime të papara të bazave të gjërave jashtë Europës, pra jashtë NATO-s. Po këtu problemi është ta thash koncept erë në shkuar të shpjegova konceptin fundit strategjik NATO. Pra është relativ është mbrojtja, kjo, është mbrojtja e hemisferës veriore të globit. Fillon nga Alaska deri poshtë. Kulla që të di qendrimin të Ekuator. Këto deklarata që vinë nga njerëzit më të lartë të Berlinit dhe të thuaje, dhe të Londrës. Pra nga niveli më i lartë politikë ushtarak. Nga niveli më i lartë ushtarak. Ty të tingëllojnë të vërteta, apo është të duash një përgatitje tereni që popujt të mos ngrihen në protesta, të thonë pse vazhdoni i bini taksa paguzve në qafë, na bini taksa paguzve. Të dyja janë të vërteta. Të dyja janë të vërteta, pra. Edhe njëra dhe tjetra. E mora vesh qendrimin tënd. Cako do e mbylli këtë pyetje, po dua të di gjinishin. Gjinish? Që mas luftës dytë, që mas rënjes murit Berlinit, të themi, mas përfundimit të luftës sot, fuqit e mëdha nuk kanë marrë veshje. Nuk kanë marrë veshje. Nuk kanë marrë veshje midis fuqit e mëdha. Në shkupim. Nuk kanë marrë veshje. Kjo ka krijuar një disbalancë. E vërteta është që teorikisht dhe praktikisht ne përfundojmë në luftra atëherë kur diplomacia dështon. Me pak fjalë do të thotë që ne kemi një leadership politik, dhe çako ka qef shumë këtë pjesë, po thotë të dështuar. Gjithnjë më tepër po flitet për deep state-in. Ne ndodhemi përpara realiteteve si ky sotmi, alarm për luftë. Çka ka ndodhur? Kam frikë ka Putini realisht. Çka ka ndodhur? Çka ka bër? Putini s'ka kërcënuar s'u din fare. Po Putini që nga koha kur NATO pranoi kërkesën e Finlandës dhe Suedisë për të bërë anëtare të NATO-s, ka krijuar distriktin e Veriut në Leningrad, ku ka dislokuar 500.000 forca. I ka 500.000 forca. Po, jo, vetëm atje. Vetëm atje lart. Një distrikt, ka krijuar një distrikt të saçëm për Veriut. 80.000 ka Franca. Total. Tani, Putini që nga viti, ose Rusia e Putinit, që nga viti 2008, bën çdo vit servitje ushtarake. Është një servitje e cila quhet Zapad. Si quhet? Zapad. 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 Në Zapad marrin, bëhet çdo vit, marrin pjesë minimalisht që nga 2008 130.000 forca. Vjet ishin 220.000 forca. Ruse që marrin pjesë. Okej, okay, përballë këtyre zhvillimeve, se po përplasen brirët, akoma nuk përplasen direkt, kemi dy servitje shumë dhatë NATO-s. Kemi Defender 21 ku morën pjesë rreth 30.000 trupa, ka qenë. Do flasim për të shërbimin e shekullit që quhet. Kjo është historia, mbaron në maj. Kjo është historia, domethënë. Për çfarë bëjmë këto? Për çfarë po bëjmë këtë lloj kashilliku, domethënë? Për çfarë? Atëherë, me pak fjalë, që pas murit, që pas rënies murit Berlinit, të gjithë konfliktet që kanë ndodhur. Është ngrit një mur tjetër, më duket. Po ngrihet një mur tjetër. Një mur më i madh se i Berlinit. Po, sepse po krijohet rendi i ri botror. Çështja është që pas rënies murit Berlinit, të gjitha luftra dhe konfliktet që kanë ndodhur, ose kanë qenë proxy war që nga fillimi, po, ose gjatë zhvillimit janë kthyer në proxy war. Erdhëm le djo. Kështu që ne gjithë konfliktet kemi proxy war, që do thotë proxy war pata ishte kuptojnë? Fuqitë mëdha po përplasen në një terren asian. Territor asian. Pra tani amerikanët po luftojnë me rusët në Ukrainë. Sigurisht që po mundohen të krijojnë kufi të re, po të ri, po themun, jo po përplasen me rusët, po sepse nuk është vetëm Rusia aty. Aty është. Para se të ikim te një pauzë, bëjmë tani gjinisht. Të lutem më thuaj edhe ti ashtu si pyeta kullën. Ti beson vërtet këtyre deklaratave të Gjermanisë dhe të nuk ka rrezik për luftë. Dhe Bashkimi Evropian ka dështuar për të krijuar një ushtri vetëm me gjithë vendime është marrë që në 2003. E di pra. Problemi është ky. Këto janë deklarata për çfarë? Pra për të justifikuar me leardha që duhet të hedhur për ushtrin apo jo. Sigurisht për të krijuar opinione, po për çfarë pra secilisht qëllim? Po kështu fillojnë konfliktet to Arjan në momentin që ti nuk ke një arsye të qëndrueshme ekzistenciale që bëhet konflikt pra. Ta kuptojmë. Deri tani nuk ka, jo nuk thash do ketë, nuk ka arsye për të pas konflikt. Në qoftë se këto do të formson një, ore, Iraku u shkatrua se do arsye ka tani se NATO po i shkon. NATO po i shkon te porta rusë. Ja sjell një tjetër se përmendi pak kulla kur po bisedonim para emisionit. Iraku u sulmua dhe u shkatrua sepse mendoi që kishte armë dëmtimi të masë. U shkatrua dhe nuk pati armë dëmtimit. Kështu që nuk është në një çudi e madhe që të sajohen pretekste për të bërë një luftë tjetër. Kjo është proxy war faktikisht. Çili kanë pretekstet me deklaratat e dy njerëzve të rëndësishëm Berlin dhe Londër. Do presin pretekstin. Do presin pretekstet.
aktualisht nuk ka asnjë rrezik për të patur luftë. Madje edhe autoritetet suedeze kanë thënë nuk kemi bërë thirrje për mbrojtje, po thjesht për të rritur nivelin e gatishmërisë, trisim arsenalin. Po gjitha kjo bëhet për klikime. Jo, më nuk bëhet për klikime, jo, po nuk është e qartë fare dhe nuk domethënë duhet të ketë arsye për të pasur një luftë. Mund të plasë edhe një luftë nesër, mund të ajo. Nuk ka arsye, mos s'është kërcënuar Suedia, nga kush kërcënohet Suedia? Po Rusia ka arsye të ndjehet kërcënuar? Fare. Edhe pse NATO i ka vajtur po fare, i po i shkon kufi. Rusia ka 2 vjet që bën luftë dhe ka marrë atë që ka dashur nga Ukraina. Çfarë? Histori, doni të flasim realisht apo do bëjmë politik? Çfarë donte të merrte Rusia e mori në Ukrainë? Biles mori më shumë se sa çfarë parashiku. Ka akoma pa marr. Më ka marrë shumë më tepër sa sepse folin në fillim fare vetëm për Luhanskin dhe Donbaskun. Tash i ka marr gjithë bregun e detit. Shofim. Kthehemi pas pak sepse është momenti i Cakos. Kurioz jam çfarë thot Cako. Apo, le dio, pasë të binë ato, do të kujtojmë të gjithë që në këtë emision, DJ Red, pijet vetëm kafe borbone. Te zonë e lirë pijet kafe borbone, zonja zotëri, vetëm borbone. Nuk është kjo muzika ime, Red. Është që di, jo. E pra, po hiqa atë pjesën e parë, jo, filloj e këtu. Atë ma hiqa ta. Vetëm borbone. Ule pak rëdo. Është një kafe që vjen nga Napoli, ku ekspresi ishtë histori, pasion, kulturë, importuar nga distributori zyrtar Dream Coffee Albania, zonja zotrin. Borbone është kremoze, e plot, shije unike. Misioni të na dhuroj çdo ditë një emocion magjik në shtëpi, zyra, bar, restorante. Borbone, një kafe bestseller dhe me çmimin më të mirë në treg. Borbone është fitues të çmimeve të cilësisë nga vetë konsumatori italian në këto 5 vitë dhe fundit, zonja zotrin. Kujdes, kur thua Borbone, i ke thënë shërbim korrekci maksimale. Kontakto në këtë numër telefoni që do dali tani në ekran, ja doli, në numër 067-20-8822, si dhe numërin tjetër që pat tani. Por u ka rëndësi, kap një këtë. Mund të kontaktoni dhe në Instagram të Kafe Borbone Albania. Super Borbone, Le Bourbon. Ata më britën dikur dhe zbuluan të kafe. Le Bourbon. Dhe me gjitha fjara le dio, bëjmë një gjiro tani, rikthe dhe i farëndoroj jashmase, besi grigjuet kjo, miq tan të Dorelanit le dio. Kemi lajme nga Dorelani, që është Dorelani dhe thoni ju. Ja, them tani. Urgjente Dorelani, shkojmë të gjithë nami me oferta. Ju e dini që markat italiane, ofertat i fillojnë një janar dhe jo në vjetor, si këtu të ne. E quajnë fuori tutto 50%, fuori tutto 50% te Dorelani, po ndodh kjo gjë tani. Dhe në datën 4 shkurt, është me fuori tutto 50% te Dorelani. Prezantohet dhe koleksion i ri i krevateve dhe dyshekve. Dhe ato me fuori tutto 50%, dyshekët dhe krevatet e italianëve te Dorelani janë perfeksion në çdo detaj. Çdo gjë që është italiane është perfeksion. Flasim për firmat e mira. Ka dyshekje specifike për sportistët, për dhimbje mesi, qafe, kur flenë në krau ose kuris, dhe mbi të gjitha rehat dhe të shijon gjumi. Shumë njerëz se në vlefsojnë gjumin miq dhe bëjnë gabim. Së mos, ta heqin pethëm disa që thonë se të gjitha dyshekjet janë njësoj. Së bëni buta dhejnë. Kujdes, jo vetëm ulje fuori tutto 50% të Dorelani, por nëse nuk të pëlqen produkti, ti mund të kthesh atë brenda 30 ditëve, i merr telefon dhe vin ta marrin dyshekun dhe ta sjellin pagesën që ke bërë mu në shpinë tënde. Ku e gjeni Dorelanin, shfare e thjesht, e gjeni tek rruga Kavajës përballë Deliorgjit ose te qendra tregtare Prestige Home në autostradën Tiranë-Durrës kilometri 12. Bravo Dorelan! Rikthehemi pas pak me Kullën, Cakon, Gjinishin, super emision. Për